Generell sehen wir jetzt die Aufgabe, unsere Aufgabe, Albanien an EU-Standards heranzubringen. Në përgjithësi, duhet të them që detyra jonë ose misioni i Austria Premix sot është përafrimi i blegtorisë shqiptare me standardet që parashikon Komiteti Europian. Und Sie haben ja schon einige Betriebe gesehen, auch die von uns entwickelt wurden, die auch durchaus erfolgreich sind. Dhe ju besoj që në vizitat që keni bërë në disa nga fermat në Shqipëri, janë fermat të mbikëqyrura, të këshilluara nga ne, dhe pse jo, janë fermat të cilat kanë shanse vërtet për të qenë të suksesshme dhe në kushtet e Komunitetit Evropian. Ndërkohë, në Austri ne pam disa ferma të cilat janë të vogla, janë të menaxhueshme në mënyrë familjare. Ka njerëz në Shqipëri që i kanë mundësit për ta bërë këtë, por të rriqen sepse mendojnë suksesi është e fermat e mëdha. A mund keni një këshill për ta, dhe sidomos për të rinjt që mendojnë se blegtoria nuk është punë për rinjt? Das machen wir eigentlich bereits. Ne bëjmë këtë gjë. Wir versuchen nicht die großen Betriebe mit 500 Kühen zu fördern, sondern eher den Betrieb mit 50 Kühen, 70 Kühen wäre ideal. Një ndër target grupet e Austria Premix nuk janë vetëm fermat e mëdha me 500 me 1000 krerë, por edhe fermat e vogla familjare me 50 krerë ose me potencialin për të rritur. Wie in Österreich auch muss die Familie davon leben können. Kanë si bazë familjen, kanë menaxhimin dhe vetë kontributin e familjes. Einen Bezug zu den Tieren haben. Dhe mbi të gjitha ndër fermat të cilat kanë një lidhje me kafshët. Wir haben da jetzt gerade bei dem letzten Betrieb, beim Steiner, wieder gesehen, Steiner, der sagt, wenn die Personen, die so die Kühe betreuen, nicht auch einen Bezug haben dazu und auch an dem Erfolg beteiligt sind, dann funktioniert das nicht. I cili përsëri konfirmon të njëjtën gjë, pra tek ferma e fundit, i cili thotë nëse ai që zotron fermën nuk është vet i përfshirë, nuk ka një marrëdhënie me kafshët që mban, por i trajton thjesht si një mjet për prodhim, nuk është e mundur që ferma të ketë sukses. Pra është përveç dijes, përveç investimit, ka nevojë edhe për atë marrëdhënien, realizimin me dashurinë për atë që ti bën. Aber ich sehe bei unserer Beratung, dass doch immer mehr Betriebe kommen, wo die so von kleineren 50 Stück Kühe oder so leben wollen und sagen, wie geht das? Also unsere Beratung geht in die Richtung und es gibt auch junge Leute, die das auch aufnehmen. Unë mund të konfirmoj që në Shqipëri tashmë ekziston, ka filluar trendi ku edhe në fermat familjare, atje ku brezi i dytë tashmë merr dhe vazhdon traditën e prindërve, gjithmonë më shumë ekziston ajo kurioziteti, dëshira për të qenë inovativ, për të futur, për të arritur, për ta përmirësuar fermën, dhe besoj që ky është një shans shumë i mirë për Aber es sollte natürlich schneller gehen. Por natyrisht gjërat duhet ndodhin më shpejt, sepse është vërtet gjëna të humbitet kohë. Do me thënë nuk ka kohë, kështu që këtë shteti shqiptar duhet ta kuptoj. Wenn man in die EU kommt, muss man so agieren, wie die EU es vorschreibt. Në kushtet aktuale, kur jemi përpara një periudhe shumë të qartë të futjes në BE, patjetër që ndërmarrjet dhe bizneset duhet të reagojnë njësoj si një ose të përgatiten se do të përballen me të njëjtat kushte si një fermer. Ein Teil des Erfolges liegt ja auch, die EU-Regeln einzuführen. Natyrisht, Komiteti Evropian parashikon standarde të cilat vërtet janë të unifikuara në gjithë komunitetin, por sistemet duhen jetuar dhe për të jetuar sistemet, për të implementuar është e nevojshme që ti kuptosh ato dhe ti jetosh. Die EU hat Regeln für Milchqualität. Komiteti Evropian ka linja shumë të qarta, standarde shumë të qarta në cilësinë e qumshit. Die muss man einführen. Dhe është shumë e thjeshtë. Ato duhet të implementohen. Eine Milchqualität, die diesem Standard nicht entspricht,
darf die Molkerei gar nicht übernehmen. Që do të thotë, nëse një prodhues nuk plotëson minimumin e kushteve të parashikuar në standardet europiane, fabrikat e qumshit nuk do të kenë më shansin të marrin këtë qumësht. Pra atëherë do fillojmë me qumësht vetëm importi. Ne, es gibt doch albanische Jo, unë jam I sigurt që ekzistojnë ferma shqiptare që I plotësojnë këto kritere. Nuk është e pa shpresë, Es patjetër gibt ja einige Betriebe, die eigentlich schon Vorzeigebetriebe wären, die die Qualität Sot në erfüllen. Shqipëri ka prodhues të cilët plotësojnë fare mirë kushtet njësoj si në Komunitetin Evropian. Aber in Österreich erfüllen die EU-Standards 95% Diferenca der është në qoftë se Betriebe. në Austrinë kemi 95% të prodhuesve I plotësojnë këto standarde, në Shqipëri Der Prozentsatz in Albanien ist aber përqindja wesentlich niedriger. Ne? natyrisht e atyre që nuk I plotësojnë kushtet është më e lartë. Da muss viel Natyrisht e këtu është për geschehen. të bërë shumë, për të kontribuar shumë. Puna jonë e gazetarëve është e rëndësishme sepse ne mund të ndihmojmë në sjellje eksperjencash. Puna e ekspertëve është e rëndësishme, puna e fermerëve që duan të marrin fermë është e rëndësishme, por unë dua të pyes edhe një herë për shtetin. Çfarë duhet bëj shteti shqiptar në këtë moment? Shteti patjetër duhet të krijojë një bazat e një 50% ist Förderung vom Staat. Suport bazik, siç e pam, 50% të gjithë financimit të unioneve dhe organizatave të cilat janë përgjegjëse për kontrollet, për monitorimet, janë edhe pse janë private, janë të bashkëfinancuara, Aber die janë 50% Bauern müssen financuara auch nga dazu shteti. bezahlen. Po, Sie müssen auch natyrisht edhe verstehen, fermerët duhet dass das paguajnë, etwas sepse kostet. ata duhet kuptojnë që shërbimi kushton. Ja, damit es gibt beide Seiten müssen Kështu sich që mehr të noch. dyja palët kanë akoma shumë punë për të bërë. Ja, Rëndësishmja që po punojmë. Wichtig ist, dass wir arbeiten. ja, das ist wichtig. Ja, ja. Faleminderit shumë për gjithçka keni Kjane. bërë deri tani në Shqipëri dhe do vazhdoni të bëni.